U çfarë nxehti? O, mirë dita, mirë mroma. Mirë mroma, më Mirë, mirë, qa që të rëllov që pjo thot mirë dita. E po i nxehti Mirë dita, sepse mirë Jom dita. budalla. E live, mirë mroma. Ju dua. Erdhi e bardha verë. Dua. O, në e në farë regu. Zheg, Ku, mo, ku, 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 ditqëm, ku. ditqëm, ditqëm. Üf, üf, üf. E keni Qa fjalën që vap. zhegit e ka, Vap. hine ju dha mirë dita. Jam trullov? U trullov kejt u bo. E? Nga, E? ka marrë në përfundim. Që Qka? femna është si, si rryma elektrike, si struj. Qysh, pse? Po nëse e trajton mirë, ajo ta bën jetën dritë. Po? A nëse e trajton keq, ta fut tre fazë të kallë për zgjalli. Jo, ma saktë është. Veç na femnat edhe shumë punojna. Unë e dje këput jom, këput jom, tu palu tesha. O zot, veç kej dollapin e kom ndreq, a? kej. Verë dimër, apo? Jo, më çfarë verë dimër? Po? Ngusht e taman. Bëllbina pas ke bohe. Qysh thirët, ajo, kur ki shumë pare, edhe blen që këta dënë zemra. Ajo, halucinacion. E kesh të mjeku. Ha, Kontroll. kja, a shkove mi bo analiza? Po ma bën doktori. Ku pa dhe mas shumti? Ha? Tash te bankomati, o doktor! Ja, unë për vikend e mora burrin e shku në katun, kam të shkojna pak të donqë me pak të punojna nora, se s'kena punu më Boll tim. mirë. Sen s'di për veti, qysh jena konë si e mas mirti tu punu, Ja. te hanë bre bleta që tu në midis ballit. U, qyqe. Në spital është. Ku? Krejt i hajtë dhe që vetë është. Pa, pa, Për pak u dik, hej, për pak u dik. kak. Na faka e tina që kesh unë në gat, e ti mshova ka ci bletës. Na foka e ti, e pas ke shumë për zonë. I lume ai për vetje për ty, e. Po, Po te doktori, Ha. njeri nuk din, a me kesh, a me kajt. dyja bashk. Ish trullova i doktori, ja bëjke burrit tem. Të ka dhe gruja. O, O doktor, gjallë e mirë jam. Ky trullon jam. Shuj, tha, ti pe di ma mirë se doktoria. jo, në thash sa po rri që aty, rri që aty jashtë e prit, që? Po. Thash shkoj deri te psikologu, ta hjeki stresin pak se një me fort të stresova, dhe Mirë ja ke bo. shkova Edhe? te psikiatri aty te psikologu. Pa. Hina mrena kur ja nisi, tha, Folëm tha pe i vëgjli, tha për jetën tonë, tha dhe krejt jetën tonë, tha tregoma. T'ja nisa unë, hëtëre, hëtëre, kejt e heren, sen s'kom dit për veti, veç ku t'ja ka nis doktori. Koj e koj, koj e koj, koj e koj, Doktori. me nxje që suva. Ha, a shkëve më këqyrë për vetja, me këqyrë doktori. E po tash, Jo, po, o që thot doktorit, o doktor, ky burri jam diçka nuk o mirë. Po. Natën s'po flen, sabah po qohet herët. po, Çka mi bo? Tha qelja pisit një furë, bile mja she hajrin. mu po më thot, tha, oj zoj, tha burri jot, tha ka probleme, tha me enë të gjakut. O doktor, po ky ka probleme edhe me enë të kuzhinës, o doktor. Vetë spitali ishtë tu e renovu, tu u bo të sakër. Ha, e po është bisa pak Are, që po. Aty në shokdhum, krejt ata me aparatat frymorjes. Aha. Veç kër e ka shti kryt ai domari. Djema, nginu frym shumë merr një fell, se pendroj sigurisht. Qyre, kur smuhesh, Po, shkon te doktori, po, të kontrollon ta jep receptin. po. Edhe ai duhet me jetu. E me receptin shkon në barnatore, e blen ilaçin. Edhe farmacisti duhet me jetu. Po. E merr ilaçin, del jashtë, e gjunë në bërllog, se edhe ti duhesh me jetu. Si kjo ke e fort, ha? Fort e fort ke. Po. A mos ke apet te doktori një kontroll me bo? Una? Me ta shkrujt naj krema, naj sen? Se ish do një doktor që po shkrujke do krema. Jo, po, bile bash, po te qaj ke ky burri jem, tash ai tu i bo këto, më kqyrke mu tonë kohën, a vërtet, tu e, tu e qita ato farë senet burrit. Tha ty zoj, tha, unë e tha, du me ta shkruj, tha, një krem për dobësim. Allah hile doktor, tha, shkru, ma thash se një krem, tash që pe përdori, veç po më trash. Tha më fal, tha, e si quhet, tha, kremi që pe përdor ti? Thash, Eurokrem. A ky dhëndër jam. Ky Kunati jam bre, se u habita. Kunati jam dhëndër doktor, doktor e kish. Po. Edhe ai kish mu bo operaci se diçka smut. Po. Edhe peshtin mu operu aty edhe ky pej tute mos po desë naj sen pja bën. Në doktor, veç të kesh me dije që me bo me dek une, gruja jem ka me ardh me jetu me juve. E ti bash Nga. Pa duhes ta që të herë po foli vetë. Vrr. Qa ki mëri? Mëri telefoni po më bën. Apo lajmë ushtis. Telefon tonin, a? Po, hajt, hajt, se s'po di. Po hajt afroju pak. Hajt. Po Qa po thot? Allo, zonjë, burri juaj është në spital, e ka goditur vetima. Qy qa të roshia? Po thot po. U, ku, ku për muj kom lonë teshat në del. Jetës kurrë s'i dihet. Sot je, nesër nuk je. Po. Kështu që, merre telefonin, Edhe thirri të gjithë ata që nuk flet me ta. Shoj edhe një herë mirë e mirë. E që nëse shkon ka forma dhe mundësi nga më të ndryshmet dhe më të lehtat që ti të bësh më shtëpi. Park Residence, Berisha Group Prishtinë! Gjithashtu e falenderojmë edhe salonin e Ondulimit në krye me Agonita Sogojeva Hair. Agonita Hair! Fushë Kosovë! E, e kemi kaluar një javë uh, absolutisht me plot ngjarje, një javë të bujshme, uh, na vazhdoi me mbet sy e vesh për ngjarjet, për ngjarjet që sfumohen, për ngjarjet që ndonjëherë edhe na prezentohen jo krejt ashtu si janë, vazhdon ai ai ajo qasja jonë në përditshmëri se ti ke thonë, ti ke bo e ti dhe problemi është që uh, po jesim mrapa Pa i bërë ato që i kemi premtuar, pa i bërë ato që duhet me i bë 24 në 24. A sa e rëndësishme është që secili ta kryj punën e vet në mënyrën më të mirë, më profesionale, me pozitivitetin më të madh, me energjinë pozitive më të madhen, në mënyrë që o njerëz, neve të jetojmë tamam siç jeton bota perëndimore sepse e meritojmë. I ftojmë në vazhdim ato që janë çdo javë kënaqësia juaj, gazi juaj, me humorin, me artistllëkun e tyre, me satirën, me metaforën, me ironinë. Për ju, për ne, për të gjithë, Dada Hyr dhe Kulja!